shefin. Mendoj që do kishte qenë interesante, sepse në mendimin tim për shembull, këtu Dea Michel ka bërë një gabim. Nëse do ishte treguar strategje, duhet kishte lënë Kiarën aty brenda. Sepse Kiara aty brenda e dëmton Luizin, nuk i jep pik Luizit. Më kupton, e kornizo Luizin. Ndërkohë nga pra flas si lojtare. Ndërkohë nga ana tjetër, maestro është ai që i jep ngjarje Luizit. Pra, në një farë forme është një lloj guri shau që Luizi Luizi është duke përdorur si ti doj qefi për të krijuar situata, për të tërhequr vëmendje nga ngjarje të tjera, provokon nëpërmjet maestros dhe ja se si i jep pik maestros. Kështu që në një farë forme unë vetë personalisht do mendoja që duhet ishte një lojtare më e fortë. Jam dakord që ka dashje ta shkatroj Luizin, po se shkatron dot Luizin duke i hequr Kiarën, sepse do e bëj më të përqendruar në lojë. Vetëm pastaj nëse Luizi thotë që unë dal, nëse del Kiara, dal dhe unë, po nuk e bën Luizi atë. Okay. Ah, këtë Diana. Nuk e lejon Kiara të dalë Luizi, po, edhe unë atë mendoj. Dalja e Kiarës jashtë thjesht do të turbulloj ujëra se njerëzit do janë kurioz se çfarë do bëj Kiara jashtë. Ose pastaj vetëm po qesë është fundi për puthen, mbyllet për puthen dhe prezanton Kiara në një emision aty, vend për puthen. E di që e ka menduar që Kiara në fakt besoj që do bëhet, do ketë një prezantim në, do bëj një projekt në top. Besoj. E, po lexoja një koment. Okay. Anyway, mënyra se si e ka marr është pak mean. Është pak mirë, por pyetja që bëhet është Deas me mesatare 9.8 që zdiku i bie Kosova, që varrosa xhep plumi 27 vjeç dhe thotë se heroi ynë ka lindur në 1956-ën, i lihet në dorë të ndryshojë rrjedhën e Big Brother VIP. Yeah, that's life. That's life. That's life. Njerëz ç'keni? Eranda, o Eranda, e mi që bëni pjesë në super chatit, support my YouTube channel. Mundet që të bëni dhuratën tuaj, nëse ju pëlqen bashkë bisedimi që ne kemi me njëri tjetrin këtu. Juftoj që të bëni një dhuratë, të gjitha ata që jetojnë jashtë, sepse unë e kuptoj që ata që jetojnë në Shqipëri nuk e kanë të drejtën për të bërë, për dhuruar, për të qënë pjesë në super chatit. Super chatit është shumë e thjeshtë, në fund të chatit, aty ku bëni komentin tuaj në live, mundet që të keni një S, keni një shenjë S, ku mund të bëni edhe një dhuratë. Duhet jenë të lidhur me kartën edhe mund të dërgoni tipsat tuaj. Okej, okidoki. Erda sa të marrë frutat njerëz. Se di, e ndjeni mungesën time. That's life. That's life. Have you know, some people say, I'm getting goodbye. Get it on the stairs. Ha, srini dot, 2 minuta srini dot pa mua. 2 minuta që srini do të pa mua. Erda, erda, erda. Erda, se s'ka mas shumë bateri. 5% kam.